Zjaret kanë pushtuar jugun e vendit prej dy javësh, ndërsa situata më kaotike pareqytet në vlorë, ku vetëm të djelen, Ministria e Mbrojtjes ka vë në dispozicion një helikopter për shuare në flagve. Pavarësirë se kërkesa për ndërhyrje nga ajri është bërreth një më parë, kjo mundësua vetëm të djelen duke shkaktuar kështu dëme kolosale në pyje. Deri më tani në teren kanë qënë efektivët e zjarë fikses, punojnësit e agjensis rajonalit të zonave të mbrojtura, ushtria dhe banorët. Aktualisht situata për kritike për shkak të numri të madhë të vatrave të zjarit në trajgjas e Karaburun, ku pëpunohet me mjetë e rethanore, ndërsa Ministri Mbrotjes Niko Peleshi ka përtenduar se janë shuar vatrat e rezikshme. Gjatë natës dhe orve të para të mëngjesit janë vënë në kontrol ose neutralizuar, po thuj të gjitha situatat serioze të zjarit. Sfit vazhdo në të ngjilet Karaburuni, ku është përqendruar edhe puna me e madhe e forsave të armatosura. Në Karaburun, flakët po brapen me shpeci, ku po shvendosen drejt dukatit fush dhe rezikohen banesat. Në këtë pik, po ndërhyet dheri më tani për të evituar ndo një vatër zjari, në zonën e banuar. Ndërko bëhet me dije se anë regjistruar disa vatra zjari edhe në fshatin Kuc, ku flakët po përhapen me shpetsi. Deri më tani nuk është ndërhyrë për shkak të terenit, ndërsa në orët në vim, situata mund të përkejsohet. Pas 3 ditë është shuar vetëm një vatër zjari në fshatin Kutal të përmetit. Për shkak të terenit të vështirë, zjarë është shuar me mjetër e thanore, ndërkoj që edhe në këtë rast nuk është bërë ndërhyrje nga ajeri.